Teuhidi është veçimi i Allahut me adhurim. Sheikh Salih Al-Fauzan, Allahu e ruajt, në thot, mësoni teuhidin. Nëse do pyesje më shumë, për njerëzve se kush është teuhidi, ata s'do të përgjigjen, sepse ata se din se kanë mësuar domethënien të qëllimin e tij. Teuhidi është njësimi dhe veçimi i Allahut me adhurim. Shejhu, Allahu e mëshiroft, Muhammed bin Abdul Wahab thot, dije, Allahu të mëshiroft, se teuhidi është njësimi dhe veçimi Allahut me adhurim. Dhe nuk është për qëllim veçimi Allahut me krijim dhe furnizim, me dhënien e jetës dhe marrjen e saj. Kjo nuk mjafton. Ky është teuhidi rububie. Këtë teuhid e besonin dhe pohonin njerëzit në kohën para islame. Por se ata adhuronin të tjerë bashkë me Allahun, u bën mushrik, i dhujtar duke qenë përjetësisht në zjarr. Përveç atij që pendohet tek Allahu para vdekjes dhe i kthehet adhurimit të Allahut një të vetëm dhe të pashoqë. Pra, teuhidi është njësimi dhe veçimi i Allahut me adhurim. Ai teuhid tek i cili ftuan të dërguarit, gjëja e parë që të gjithë të dërguarit u thoshin popujve të tyre ishte, o populli im, adhuroni vetëm Allahun, sepse ju nuk jeni të adhuruar tjetër përpos tij. Nuk është teuhidi që të besosh Allahun, që është krijuesi, furnizuesi, ai që të jep dhe e merr atë, dhe sistemuesi, po ky konsiderohet teuhid. Por se është teuhidi rububie, të cilin e ka pranuar, pohuar dhe besuar Ebu Xehli dhe i dhujtarët më herët. Nëse i pyet ata se cili është krijuesi i qiellit dhe i tokës, ata do të thonë Allahu. Nëse i pyet se kush e ka krijuar ata, ata do të thonë Allahu. Thuaj ju, kush është Zoti i shtatë qiellve dhe Zoti i arshit madhështor, do të thonë Allahu. Ata e pohojnë këtë, por se nuk punonin me gjërat që kjo i obligonte, ata prej veçimit të Allahut të lartëmadhëruar, me adhurim dhe lënjen e çdo adhurimi tjetër. Përktheu Unais Sheme. Na ndiqni në Telegram, Facebook dhe YouTube. Realizoj, dija është drejtë.